është fakt që miku trafikanti Tauland Ballas ka përfituar të paktën 14 milion euro në tre procedura prokurimi, leje e licenca minerale në zonën elektorale të Tauland Ballas, edhe pse ligji ndalon përfitimin e fondeve publike nga persona të dënuar për pjesëmarrje në krim të organizuar. Deputeti socialist Tauland Balla ka udhëtuar jashtë vendit mbi 25 herë me trafikantin ndërkombëtar të drogës Edmond Bega. 2. Deputeti socialist Tauland Balla rezulton të ketë udhëtuar jashtë vendit me trafikantin e drogës Edmond Bega shpesh herë me të njëjtën makinë, kryesisht me automjetin e Tauland Ballas me targa AA900IN. 3. Deputeti socialist Tauland Balla rezulton të ketë udhëtuar jashtë vendit me trafikantin e drogës Edmond Bega me të njëjtin avion, ku destinacioni më kryesor ka qenë Vjena, Athina, Korfuzi, Parisi apo Mali i Zi.